Po shumë mirë shërbe. E jap në zero. Vetëm ja mund të shih gol me dhon ka qenë çatu. Para se po, me gjujt ka qenë leximi lojës, çysh e ka qysh, po, po autin të shku ka vend. Po, ajo është një aftësi tjetër që shihet. Masa soj. Po pastaj pse mund? Masa soj. Çysh mundesh me u kthy te vija 16-shit kundër në Itali. Më një herë. Edhe është iluzore me prit tash 90 minuta ti kimi u mbrojt. Jo. A e përmendëm këtu thamë edhe në boks kur hin dy boksera në ring, një jeni veç me unal me çu durt nalt në boks. Arnur, Arnur, Kalofiori është lojtari për herë të parë që merr pjesë. Është prej Kaljarit, mos gabofsha, Bolonjës, Spidi, është lojtari i cili i ka thy vijat gjatë tankos. Gjatë tankos, dhe nuk ka pas absolutisht presion as prej Bajramit, as prej Brojës në fazën defanzive. Ne kemi marr kartona për kur gjo, ne kemi, që thojnë, as nuk, duel nuk kemi fitu, as në tokë, as në ajrë. Dëshirë për me luftu, për me mbrojt rezultatin, edhe 1-0, edhe 1-1 nuk e kena pas. Jo ne thjesht, jo kemi him fush, ta tregoj për zgjalli që e kun po. Ne jemi kon ma nalë sa italiantë. Nuk e ki den qasja lojtare që fare kanë qenë. Për atë, ndoshta ajo prishmëria, ajo furia, po, dhe këto akuzat cilat i bohen, kanë diku, ndoshta, negativisht të këta lojtarë se këta do dalin dhe këta do t'jenë ata cilën do të kvalifikohen dhe në shumi kjo. Unë me ndëj që do të me qenë ambicios, po do të me qenë realist. Do shmi ditë forca të duja. Ndesh, ja. Jo. Pak edhe këtë pjesa e kritika, për shembull, e kemi rastin tash Silvinjës. Silvinjën, dhe më thonë, ne jemi, nuk kemi ekuilibra edhe në kritik, edhe nuk kemi konstruktiv as pak. Silvinjë, për shembull, ka qenë ai treneri cili na ka bë krenar, edhe gjithë kemi thur lavdata për ta edhe në studio televizive, edhe në popull, edhe në rrjete sociale, edhe gjithë ka. Pse na ka bërë krenar? Na ka bërë krenar për shkak se ka tregu, ka tregu një njohuri taktike, edhe ka kualifikuar Shqipërinë. Ka bërë punën e vetë, zoti me. Blendi gom, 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 Njëti asë i rason jo që para këtyre komtarëve nuk mund të asë i gjithi në portë në pasë. Edhe para 2 mujë, edhe para 3 mujë e kemi thonë. Tash duhet me qenë realist. Shqipnia ka rritë rezultate, ndëgjo. Shqipnia ka rritë rezultate. Po Shqipnia nuk ka rritë në përmjet një lojës të cilën i ka po presion ose i ka kriju. Tregomi ti, zirë ti lojtë. Se ke po emisionin e kalurë, unë e kam thonë. 3 raste si ka pas me një ndeshje, 2 shuta, 2 gola i ka po. Unë e kam thonë që Shqipëria, kryesisht për shkak të aftësive një individuale, me goditje jashtë 6 maj që të ka shënu, dhe ashtu jemi kualifiku. Me një mbrojtje, me goditje. Tash, ato goditje në nalën. Ta shdo goditje, po kjo është, po kjo është, po kjo është, jo, jo, po kjo është, në qëfë se se kia të goditje, jo, po qëfë se se kia të goditje, jo, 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 nuk umlojme me përfundu, po jo, se ti pes gjatë shumë, pes gjatë, jo, pes gjatë, ndë gjatë, nuk mund të thua ti për shambull, jo, po, ti po tu, kemi bo loj, me goditje, tash, unalën goditjet, ku mbi shkëlqimi? S'ka pas mes fushë shme. Jo. S'ka pas kërkush do pas. Unë sa duke thonë se pikra është është rast edhe me hyse një. Na maturt kënej. Informacion që ka qarkullu sot, ka qenë se Jasir Asani mundet mos me qenë prezent edhe në ndeshjen e ardhshme të Shqipërisë. Edhe kësha dosh me pyt Blendin se e ka pas një koment interesant ndeshjen e parë për Jasir Asanin që the prezenca e ti sonte s'ka me undishëm. A ka befasu, a vazhdojnë që të me mendu edhe për kërkurën? Jo, unë e pikrisht e kam analizu Jasir Asanin, se tash pëndërlidhen, po, tash pëndërlidhen me temen që ishim tuk e para diskutu. Unë kam thënë që Jasir Asani ka kapacitetet jash zakonçme individuale, mirë po është lejtarë disi jo shumë i hapsires. Edhe kundrejt komtarëve të maja, cilët analizojnë detaje, neutralizohet këmba ati e majtë, sepse dihet se karakteristika kryesore e tij janë ngjujtjet jashtë 16 metrashit. E pse mund bazu krejt Shqipëria në këmbën e pikrisht, Jasir Asanit pikrisht, të majtë? Pikrisht aty është problemi. Mos mund bazu të Armando Bruja në djathën, nëse të me lindo ku në djathën. E, po tash nëse do me i ashtu të mlon pak ma shumë ko me të regu. Me shkurtimisht, se ku atë vizime shumë në djathën. Armando Bruja, unë e kam cek edhe në emisionin e kalun. Armando Bruja ka mungesë minutave. Ndoshta kundrejt kumtarëve cilat janë relativisht inferiore se Italia, mundet që edhe vesëm për mes tërvitjeve që i bën në atë klub me paracit kualitet. Mirë, po kundrejt Italis, dhynë diçka tjetër, dhynë ritëm, dhynë konsistencë, dhynë konsistencë.